Ju përshëndesim përsëri për t'ju njohur horoskopin e vitit të ri 2023, përkatësisht me të gjitha elementet jetësore në sferën sentimentale, fushën e dashurisë dhe ndjenjat, paharruar dhe punën, financat, botën profesionale dhe shëndetin, vetëm për shenjën e Luanit. Dhe për t'i zbuluar të gjitha këto në këtë video të përmbledhur nga Publialb, ju vlen të shikoni këtë video. Përkatësisht për shenjën e Luanit. Pa humbur kohë, do të vijoj më njëherë me përshkrimin e të gjitha këtyre sferave të sipër përmendura në këtë video. Dashuria dhe ndjenjat, pothuajse gjithë viti 2023 do të jetë në botën e ndjenjave shumë i lumtur, sepse beqarët do të kenë mundësi që të kenë një flirt apo dhe romans të re në gjysmën e parë të vitit. Një ndjenjë më serioze do mund të shfaqet rreth korrikut. Ka shumë mundësi që një person të takoni në verë të jetë thjesht një aventurë pushimesh, por të ndalet në jetën tuaj dhe më gjatë. Në marrëdhëniet e hershme, veçanërisht në martesat me përvojshëm vjeçare, ndjenja do të lulëzojë në fillim të vitit. Zbatimi i ndërmarrjeve të përbashkëta do mund t'u afrojë me partnerin. Pjesa më e madhe do të shkojë në aratisje romantike dhe udhëtime të gjata për të përmirësuar marrëdhëniet. Në punë, sfida dhe me përgjegjësi tepër të mëdha do të jenë të reja në punë, sepse në fakt ata do të mendojnë të hapin biznesin e tyre dhe të fillojnë të punojnë për llogaritë e tyre në fillim të pranverës. Personat e punësuar në mënyrë të përhershme do mund të kenë përgjegjësi krejtësisht të reja apo dhe një ndryshim të mundshëm pozicioni. Keni vëmendjen të gjithë ju të cilët jeni kurioz për të ditur më shumë rreth punës, për shenjën tuaj zodiakale nëse jeni Luana apo dhe doni të dini për miqtë tuaj të cilët janë të përfaqësuar nga kjo shenjë zodiakale. Duhet të dini për ju apo dhe për ata të cilët janë Luan se gjysma e dytë e vitit do të jetë jashtëzakonisht shumë e frytshme, sepse fati do t'i vërë në rrugën e duhur me një sër si përmarrjesh të ndryshme dhe në fakt të cilat do të jenë shumë të mira për të treguar pavarësi dhe zgjuarsi. Nësi ofroni shefit tuaj diçka nga vetja, do mund të shkoni për te i fush veprimit në detyrat tuaja dhe do të vlerësoheni për të shpërblyer bujarisht. Në fakt dhe për mos të ulur ritmin e të gjithë volumit të informacionit, do të vijojmë njëherë me financat. Mundësi të reja, promovimi të mundshme në dallimin në punë dhe do mund të rrisni ndjeshëm financat tuaja. Përmirësimi financiar do të jetë i dukshëm tashmë në gjysmën e parë të vitit. Fitimet më të larta do mund të rrisin besimin dhe sigurisht do mund të lejoni të financoni nevoja nga planet më të vogla deri më tani, të cilat mund të ishin të paraqitshme dhe mbeten në botën e ëndrave. Në gjysmën e parë të vitit për financat Luanë do mund të tregojnë shpejtësi dhe me shpenzimin e parave shpesh dhe pa u menduar në lidhje me qëndrueshmërinë se sa duket. Në fakt, bilanci financiar do mund të jetë vetëm në gjysmën e dytë të vitit, kur do mund të keni akoma dhe më shumë një botë për të shpenzuar para të fituara lehtë. Në lidhje me shëndetin, kujdesuni për sistemin tuaj selektor dhe këmbët. Gratë do të jenë veçanërisht të ndjeshme ndaj vendeve intime dhe kjo do të jetë një përmbledhje veçanërisht për shenjën e Luanit, ku duhet keni shumë kujdes për shëndetin tuaj. Shëndeti do të jetë gjëja më e rëndësishme për ju për vitin 2023. Faleminderit që na ndoqët. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe.